Disa prej nesh këtu kemi qenë adoleshent në vitet 80. Dhe në atë kohë, në Shqipëri, muzika, pjesë e madhe e muzikës botërore ishte ndaluar të dëgjohej. Si e dëgjonim? E dëgjonim me kaseta të thjeshta për ata që i mbajnë mend. Dhe unë sot e kësaj dite mbaj mend ende emocionin e një mbasditeje vere kur kam zbuluar Pink Floyd në një kasetë të tillë që ma kishin huajtur vetëm për një mbasdite. Pastaj ndodhi diçka tjetër. Erdhën në Shqipëri kasetofonët e parë që kishin dy lexues kasetash. Dhe kishe mundësinë që na dukej atyre komplet e magjishme që të kopjoje nga një kasetë në tjetrën. Dhe të muzikën pra që ta kishin dhënë vetëm për një mbasdite, ta kishe pronë tënden për më gjatë. E njëjta gjë ndodhte me librat. Librat, sidomos letërsia moderne, transmetoheshin dorë më dorë, ishin shumë të vlefshëm, shumë të çmuar dhe pak të rrezikshëm për të transmetuar. Por e njëjta gjë ndodhte me kasetat video, mbaj mend në vitet 95 edhe në Francë. Dhe kam ende kujtimin e një konference që ishte në atë moment një konferencë shkencore pra organizuar nga universitetet në vitin 1996, ku kam dëgjuar për herë të parë për standardin MPEG. Është ajo që revolucionarizoi totalisht botën e kulturës, do të thoja unë. Që nga ky moment, muzika, filmat ishin pafundësisht të riprodhueshme dhe ishin në duart tona në një sasi të pafundme, me një cilësi të jashtëzakonshme, me një cilësi të paimagjinueshme. Kjo është për kulturën, por kështu ndodhi me gjithë njohjen, do të thoja, me gjithë dijen e njerëzimit. Kështu ndodhi me Wikipedian, e cila u bë, le të themi, pusi pafundëm i njohurisë njerëzore, ku praktikisht sot mund gjesh çdo gjë që në një kohë tjetër, vetëm 20 vjet më parë, shumë afër, vetëm 20 vjet më parë, do duhet kaloje orë të tëra, një mundim të pafund për ta gjetur. Por kështu ndodh, po ndodh edhe me arsimin. Ndoshta disa prej jush e kanë dëgjuar një iniciativë, por nuk është e vetmja, që quhet University of People, e krijuar në Indi. Është një universitet i mirë njohur, që ofron diplomim me cilësi, falas, dhe ju jep mundësi të gjithve të diplomohen në mënyrë cilësore. Krahasoni këtë me shpenzimet që i duhet të përballojnë dikujt që ndoshta nuk i ka mundësitë që të zhvendoset në një qytet të madh pranë një universiteti, të paguaj kostot e jetesës, kostot e shkollës etj. Etj. Çfarë po ndodh në fakt? Po ndodh që dija, e cila kishte një vlerë relativisht lartë deri në një farë momenti, po kthehet në diçka që është palas për të gjithë në duart e të gjithëve. Dhe po ta shikojmë pak më me distancë, çfarë do të thotë kjo? Do doja t'i kthehesha revolucionit industrial përpara më shumë se dy shekuj tani. Çfarë ndodhi me revolucionin industrial? Në thelb, revolucioni industrial zëvendësoi forcën e muskujve, pra forcën e njerëzit, me forcën e motorit. Në fillim të motorit me avull, më pas të motorit elektrik. Cili ishte impakti social i kësaj? Impakti social dhe ekonomik. Në thelb, ishte fakti që të mirat materiale u prodhuan me kosto shumë herë më të ulët, ushtimet u bën shumë herë më të lehta, pra një pjesë shumë e madhe e shoqërisë njerëzore filloi të jetonte më mirë. Dhe sot jemi, dhe shumë studiues mendojnë, që sot jemi në një revolucion të dytë krejtësisht të krahasueshëm. Përse? Sepse dija deri për para dy shekuj ishte në duart vetëm të elitave shumë të ngushta, pra një numër shumë i vogël njerëzish kishin mundësin të merrnin dije dhe posedonin atë dhe sigurisht edhe e përdornin si një mjet pushteti. Më pas, dija, kultura, arti,
ishte në duart edhe në mundësitë e klasave të mesme, por sigurisht ishte një mundësi e cila kishte kosto dhe kërkonte sakrifica. Çfarë po ndodh sot? Sot dia është praktikisht në duart e kujdo, absolutisht kujdo, dhe praktikisht falas. Dhe ky është momenti i parë që sjell revolucioni digital. Dhe impaktin e këtij revolucioni ende nuk e kemi prekur tërësisht sot. Kemi dhe një hap të dytë. Kemi një hap të dytë që ka të bëjë me vetë teknologjinë, që do ta përmblidhja në dy fusha të mëdha që janë makinat inteligjente dhe ato që quhen big data. Ktu vim në gjëra pak më teknike që unë do të përpiqem t'i bëj shumë të kuptueshme. Siri mund të duket si një gadget, si një diçka jo shumë e dobishme, si një lodër. Në të vërtetë, Siri ka sjell në duart e të gjithëve rezultatin e mbi 30 vjetëve punë për të arritur që gjuha njerëzore të kuptohet nga makina. Dhe është vetëm një indikator i vogël i asaj se çfarë po ndodh. Pse? Sepse deri dje të kuptoje gjuhën njerëzore ishte aftësi vetëm e njerëzve. Dhe jemi në pikën ku të kuptosh gjuhën njerëzore po bëhet është realitet nga makinat. Dhe ky është një hap, një indikator i parë i asaj çfarë na pret me revolucionin digital. Një tjetër element është për shembull makina ajo që quhet Google Car. Por në të vërtetë çfarë do të thotë në kuptimin e makinës inteligjente? Përsëri të drejtoje një automjet deri dje ishte aftësi vetëm e njerëzve. Përse? Sepse duhet të trajtosh në kohë reale, imediate, një sasi shumë të madhe informacionesh vizuale, zanore, një tërsi informacionesh dhe të marrësh vendime për të cilat makina nuk ishte aftë. Jemi në pikën ku makina është aftë ta bëj këtë. Sot ekziston në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në test, në rrugët reale, pra nuk është në laborator, së shpejti do të testohet dhe në Europë. Pra është diçka që është sot këtu dhe nesër do të jetë tek të gjithë ne. Për të shkuar dhe një hap më tej, ndoshta disa kanë dëgjuar për atë që quhet roboti Watson. Çfarë është roboti Watson? Ne gjithë kemi dëgjuar më parë për kompjuterat që mësonin lojën e shahut dhe arrinin në mënyrë inteligjente të shkonin më larg se ai vetë që ju kishte mësuar, pra të luanin shah dhe të mundnin lojtarët më të mirë të shahut në botë. Ky ishte vetëm hapi i parë, sepse përsëri ato makina trajtonin vetëm një bashkësi rregullash të paracaktuara. Ajo që po ndodh me atë që është quajtur për vite inteligjenca artificiale, por që sot është realitet, dhe një specimeni më i famshëm në botë sot është pikrisht roboti Watson. Ajo që po ndodh është që këta robot janë në gjendje të bëjnë për shembull diagnostikimin e një sëmundjeje specifike shumë më mirë se çdo mjek i botës. Pse? Për arsyeën e thjeshtë se sasia e të dhënave që trajtojnë dhe mënyra se si arrin të mësojnë duke trajtuar këto të dhëna është e pamundur për çdo njeri normal, për çdo njeri edhe mbi normalen. Dhe pjesa tjetër e asaj që po ndodh me revolucionin digital është pjesa e atyre që quhen big data. Dhe çfarë do të thotë? Për të marrë edhe këtu një shembull. Përpara 50 vjetësh, nëse doje të ndiqje një person, një kriminal për shembull ose edhe një person publik për ditur çfarë bënte, ku shkonte, ishe i detyruar t'i vije mbrapa një dikë për një farë kohe e gjente, të mblidhje informacion. Çfarë ndodh sot? Çdo person lë të dhënat në të sakta në baza të dhënash mbi kush vendoset, nëpërmjet telefonit celular. Lë gjithashtu të dhënat të sakta se ku është nëpërmjet përdorimit të kartës bankare. Pa folur më tej për përdorimin e biletave elektronike në avion, në trena, në njësër mjetesh transporti. Gjithë këto të dhëna që ndodhen në baza të dhënash të ndryshme, sot ekziston teknologjia që t'i kryqëzoj, t'i ndërlidhi dhe të nxjerrë konkluzione. Dhe sot kemi parë më shumë, kur themi teknologji informacionit, kemi parë më shumë tën se sa in, pra më tepër teknologjin se sa
atë çfarë sjell informacioni si informacion. Pra ky është hapi I dytë I revolucionit digital, që është hapi që do të ndodhi më një herë në vitet që vijnë shumë shpejt. Kjo është bota në cilën do të jetojnë 20 vjeçarët e sotëm. Kjo botë digjitale, në të vërtet, si që thamë, ka një sasi informacioni shumë të madhe, që është një informacion I cili sjell prosperitet, sjell atë që mund të quajmë bollëk digital, por duke qënë falas, nuk logaritet në GDP-në e shteteve dhe asë në GDP-në e botës. Dhe ka studime që tregojnë që vlera e këti informacioni digital dhe prosperiteti që a I sjell për njerëzit, vlerësohet sot në botë në rreth 300 miliard euro. Pra është një pasuri e paçmuar në duart e të gjithve. Në duart e të gjithve, këtu meriton të ndalemi fare pak. Çfarë do të thotë në duart e të gjithve? Do të thotë që mjafton të kesh një pajisje, smartphone, tablet dhe akses internet me bollëk. Mjaftojnë këto të dyja dhe praktikisht nuk ke nevojë për asgjë tjetër. Ata që kanë lindur para viteve 2000 kanë nevojë pak për trajnim, pak për inkurajim, kanë nevojë për një përpjekje për të futur, për të bërë pjesë e kësaj bote digjitale. Dhe sigurisht duhet dhe anglishtja, sepse pjesa më e madhe e informacionit është në anglisht, qarkullon në anglisht. Por nga ana tjetër, anglishten në botën digjitale mund ta mësosh falas. Pra, të gjitha mjetet janë këtu. Kjo është bota në cilën do të jetojmë në vitet e ardhshme. Dhe çështja nuk është nëse duam ta përqafojmë apo jo, nuk kemi zgjidhje tjetër. Këtë botë do ta përqafojmë se s'bën. Nga një anë, sot kur përdorim celularin dhe kur na bie celulari 30 herë gjatë një mazditeje, mendojmë që do të ishim më të lumtur nëse nuk do ta kishim. Po në fakt, pavarësisht se mund mendojmë këtë, e dim që nuk mbijetojmë dot pa celular. Dhe kjo është bota që po vjen, dhe çështja nuk është nëse do ta përqafojmë apo jo. Çështja është sa shpejt do ta përqafojmë dhe sa do të arrijmë të përfitojmë prej saj. Ju faleminderit.